zonja dhe zotri, për para jush, Turian Hyska. Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se erdhët në ekranin e Vision Plus HD. Si qefi madh, duket vetja dhe më i bukur. Unë ju falenderoj të gjithëve që po na ndiqni sot në Oktapod. Ju e dini që keni bërë gjatë gjithë ditës, jeni lodhur më, e di, jeni stresuar, jeni mërzitur, ka qenë një javë e mbushur me informacion, me lajme jo të gëzuara dhe shpesh fatkeqësisht javët kalojnë të tilla në Shqipëri, por gjithsesi gjeni burimin dhe buzëqeshin sepse në fund të fundit ajo që ka rëndësi është të jetojmë jetën me fëmijët e saj, po e rëndësishme është të qeshim. Kështu që ju e dini që s'keni para si gjë akoma sepse tani fillon Oktapodi. Sigla. Nuk është se ka shumë për të folur për atë që ka ndodhur në Shkodër, është një gjë e tmeshme dhe nuk është se dua ti mëshoj aty asaj që të gjithë kanë kërkuar në kohë që të dënohen fajtorë dhe në fund fare të ketë përveç se drejtësi të ketë riabilitim për fëmijët atje, por gjithsesi është një çështje që është më e madhe se sa një rast i izoluar dhe për të folur për këtë kam kënaqësinë të kem në emision Ingrid Totozani, avokati i popullit. Mirëmbrëma, është kënaqësi që ju kam në emision për herë të parë avokatin e popullit. Në fakt, sot është dita ndërkombëtare e jetimëve ironi e fatit. Në fakt, e nisim direkt, ishte denoncimi juaj, apo do plaste ajo që ndodhte atje? Dyja bashkë, ishte denoncimi avokatit popullit, një rekomandim për fillimin e ndjekjes penale, mbas dy monitorime që i bëm në atë qendër, por që natyrisht, në një mënyrë ose në një tjetër gjëja do ndodhte. Çfarë ju raportuan inspektorët tuaj dërguarit? Inspektorët raportuan që gjendja është jo e mirë, fëmijët kanë pasur probleme, kemi pasur raste dhune fizike, psiqike, ngacmime seksuale, nganjëherë dhe fëmijët janë përdorur për të punuar brenda në atë qendër, pra gjithë të elemente. Gjykata i ka lënë në burg 5 punojësit e qendrës, vetëm ata janë fajtorë apo ka dhe të tjerë që janë në proces? Kjo është në dorë të prokurorisë, faktikisht hetimi... Nga pikpamja penale është një çështje që i takon prokurorisë për të parë kush janë faktorë direkt me neglijencën e tyre, veprimet apo mos veprimet kanë shkaktuar të situatë. Po për mendimin tim, themi përgjegjës për këtë gjë jemi të gjithë. Pra, por në mënyrë të veçantë janë institucionet që kanë një lidhje themi direkte me këto institucione. E qartë, punojësit akuzohen për keq trajtim, por ndërkohë për dhunë seksuale nuk kemi akoma njerëz të akuzuar, ndërkohë që vajzat dëshmitë e tyre tregonin që ato abuzoheshin dhe nga djemt që janë pjesë e asaj jetimore, të cilët tani duhet jetojnë prapë atje apo jo? Kjo do shifet gjatë e timeve, pasaj se si do shkojnë gjatë. Faktikisht është një problem tjetër që ka e qëndër, përveç rekomandimit për ndjekje penale që kemi dërguar në prokurori, jemi duke përgatitur dhe rekomandimin për trajtimin e njësër që është tjera, sepse ata janë gjithë bashkë, nga mosha 6 dhe 18 vjeqë. E një nga rekomandimet që përbëjmë në është që të ndahen këto, në disa seksionet. Qartë të këto? Në moshat ndryshme, pra mos jenë të gjithë bashkë, edhe një vajzë 8 vjeqe me një 18 vjeqarë, mos jenë në një ambjent të temi. Ju e thatë që e kemi të gjithë fajnë, po, ata janë fajtorë dhe kanë abuzuar dhe... Ata janë direkt. Janë direkt fajtorë, po... Të dyshuar, janë gjithë mund të ngelim, unë jem avokati popullit dhe më intereson... Prezumimin e pafajsis e kemi, absolutisht, po, ata vetë janë fëmi,
ata vet janë në një farë mënyrë janë abuzuar sepse aty ka pasur dhunë permanente me ç'kuptohet. Pra, si mund të jetë forma që kjo të zgjidhet. Ndoshta të marr fund jo sepse kudo ka raste të izoluara, por këtu duket sikur është një zinxhir raste që tregon që sistemi nuk funksionon apo. Atëherë, ky sistem në tërësi është një sistem i vjetruar i qendrave të tilla rezidenciale dhe një sistem matet nga disa drejtime, jo vetëm për sa i përket situatës brenda në një moment të caktuar, por nga produkti që del. Pra, në çdo gjendje del një i ri, themi jetim, sidomos ata që janë jetim biologjik, mbas daljes nga përkujdesja shoqërore, shtetërore. Ai është rezultati kryesor dhe që ka më shumë rëndësi. Dhe a deli përgatitur për jetën mbasi mbush 18? A deli përgatitur për jetën, po. A ka një kuadër ligjor momentalisht për atë, çfarë ndodh me këta, e thënë tro, çfarë ndodh me 18 vjeçarët, pra me adoleshentët që largohen nga jetimoria? Ta them në mënyrë të figurshme, ai është një person që del përballë një oqeani, si çdo njeri ioni, si çdo shqiptar, si çdo qytetar, por është pa mbështetje, është thjesht një 18 vjeçar që në fakt nuk e ka filluar jetën akoma për isë. Po, është i pa punë, merr 30.000 lekë të vjetra nga shteti, ndihmë ekonomike, derisa të gjejë një punë, por ai del përballë sfidave që na përballë Shqipëria të gjithëve, del me sfida 10 fish, 20 fish. Potencialisht ai është i predispozuar të orientohet drejt një jete jo shoqërisht e pranueshme apo jo. Sepse për të shkolluar nuk shkollohet dot. Sepse ka kosto, apo jo. Ai del përballë një situate që mund ta çojë për shkak të gjithë këtij zinxhiri të madh i cili, me thënë të drejtën, nuk mund ta përgjithsojmë që s'funksionon kudo, por që ka gjithë këto sfida, gjithë këto problematika, del përballë një jete shumë të vështirë dhe nuk janë të paktë rastet. Të paktën ne kemi marrë informacione. Ne kemi marrë informacione në Saran gjatë vizitave që kam qenë, por ende nuk kemi hyrë, se nuk i kemi pas mundësitë, por po mendojmë të hyjmë në një studim investigativ për këtë gjendje, por kemi marrë informacione që një pjesë e disa vajza të dala nga këto qendra rezidenciale kanë përfunduar në prostitucion, ndërsa disa djem në krimin organizuar, në trafiqe droge etj. Kjo është një informacion i pa konfirmuar dhe që është shumë i rëndësishëm që të konfirmohet dhe ne kemi ndërmend që ta nisim këtë studim investigativ mbi jetën që kanë pasur njerëz që kanë dalë nga këto qendra. Shkodra shpërtheu, a duhet kemi frikë që do ketë raste të tjera nëpër zona të tjera të Shqipërisë? Unë them që duhet kemi. Duhet kemi për faktin, shiko, ne jemi sot, edhe sikur mos monitoronim këtë qendër, po të jetë është një sy vendit tonë, Shqipërisë, është një vend i vështirë. Të gjithë jetojmë në një situatë vështirë, në rrugë, në shkolla, në administratë, në qendra. Nuk po i hym shkaqeve, situatë ekonomike, problemet e shpresës që kanë njerëzit për jetë. Nuk mund të shpëtojmë këto qendra nga gjithë kjo situatë që i rrethon. Por më tepër ka dhe një problem tjetër, që këto janë qendra që për nga natyra e tyre janë paksa të mbyllura. Dhe ku nuk ka ajër, pra ku nuk ka një sy të opinionit publik, ku nuk ka një presion të institucioneve në mënyrë të vazhdueshme dhe të fortë, ku ka probleme me zgjedhjen e stafit, por në mënyrë të veçantë në qendrat të tilla të mbyllura, tendenca është që të ketë fenomene negative. Pse janë kaq, ju e thash shumë, pse janë kaq të mbyllura dhe kaq të papenetrueshme sikur ata fëmia në burg dhe drejtori apo drejtoresha e këtyre qendrave përgjithsisht është një zot që ata e kanë perëndi dhe ndërkohë që duhet ishin shumë të hapura, ndoshta të bashkëpunojnë me komunitetin sepse neve nuk dim shumë gjëra për hirë së të vërtetës. Nuk tentohen të merren, bëhet marketing për çdo gjë, nuk tentohet të merret për shembull adoptohen çerdhe, po pse mos ta adoptoheshin ku dëgjon, shtëpi fëmijës, pse janë kaq të mbyllura dhe pse vërtet është vetëm një person kontakti me këto qendra dhe sigurisht ku nuk ka ajër, pastaj dihet që ka probleme. Duhet të thënë që kuadër ligjor do rregulluar me kuadër ligjor apo është çështje shoqërie? Jo. Domethënë, këto janë qendra të mbyllura në kuptimin që opinioni publik nuk ka një sy të vazhdueshëm mbi ta. S'ka informacion fare. Edhe ndoshta edhe mediat kanë raste vetëm të ralla kur ka një problem, një gjë skandali etj. Natyrisht jatojnë nënshtrohen një monitorimi
nga shërbimi social shtetror, normalisht edhe bashkitë do duhet që qëndrojnë më pranë tyre, pranë këto janë institucionet që janë më pranë këtyre qendrave dhe nga ana tjetër edhe institucioni i avokatit të popullit si institucion i pavarur garancie i drejtave të njerëzit. Por është shumë pak për këto. Është e nevojshme që të jetë përfshirë më shumë shoqëria civile, pra duhet të ketë monitorime të vazhdueshme. Nëse do të ishte e mundur, çdo 10 ditë, çdo 20 ditë, çdo 30 ditë rezultatet monitorimeve duhet të ishin publike, duhet të jenë publike, njerëzit duhet të njohin. Pra vetëm monitorimet e jashtme bëjnë të mundur që të mos kemi një lëvozhë ku zhvillohen gjërat. Këtë lëvozhë kush e heq? Këtë po pyes. Jo, se nuk besoj që shoqëria është aq e ngurtë dhe aq jo e ndjeshme. Sepse po t'i jepet mundësia, madje shumë persona publik kur kontaktohen, sepse ndoshta krijojnë dhe trend, nuk është një ndër forma, po them. Për shembull, kam pasur një rast një këngëtar këtu, që është Noizi, një djalë i cili çdo fundjavë shkon te shtëpia e fëmijës dhe ai tha, "Unë nuk e dija ekzistencën dhe nuk e dija si jetonin ata atje." Dhe unë personalisht një herë kam shkuar te Zyberalli, nuk e dija. Domethënë, pse nuk ka kaq shumë informacion? Si hiqet lëvozhga që thoni ju? Ja, këto janë lëvozhga hiqet nga një pjesëmarrje më e gjerë e shoqërisë dhe instrumentave monitorues më të shpesht. Duhet të ketë më shumë monitorime, duhet të jenë më shumë monitorime të thelluara, duhet të ketë botime të rekomandimeve, duhet bërë publike këto, duhet të ketë monitorime më të shumë të shoqërisë civile, pra të ketë më shumë mundësi që të jenë dyert të hapura. Mos harojmë dhe ka një specifik tjetër, që kur ndodh diçka fëmijës tim në shkollë, ai vjen dhe më njofton me një herë. Në këto qendra ka fëmijë jetim biologjik, po ka dhe jetim social. Dhe atërisht, edhe ata që janë një tim social, temi, familjet e tyre, paka shumë, ose takohen në rallë, pra në i farë mënyrë dhe ata kanë vështirësi për të denoncuar, është në interesin vetë, si që një njërzore dhe fëmijës për të mbrojtur, dhe ndërkohë edhe frika bënd vetën, ne ndeshëm këto, ekspertarë ndeshëm gjithë dhe gjatë monitorimeve që patën, ndoshta është hera parë që po e themi publikisht nga gjithë intervistat që kam dhënë, por edhe punësit që janë aktuale aty, me sa duket kanë ushtruar një lloj presioni, përveç këtyre personave që flasin që janë prokurori, dhe kjo konstatua gjatë takimit që patën ekspertët tanë, dhe dukeshin që fëmijët kishin pasur një lloj presioni, dhe janë qenë... Të ri, presion të dyfish për të mos folur. Pra për të qenë kujdesshëm në bisedat që do të bënin me ekspertët e avokatit popullit, dhe ndjehi një situatë, këto janë ato tregime që më kanë thënë ekspertët e institucionit, ndjehi një situatë tensioni, një situatë frike, dhe të mosharojmë, janë qenje të, po e themi kështu, të vogla, të pambrojtura. Dhe din një gjë, këtë lloj frike në shoqëri, shikoj, ne jemi shoqëri që kemi frikë të gjithë, jo vetëm ata, po vërtet kemi frikë të gjithë. Është një histori e gjatë frike në këtë vend. Por aq më tepër që një të tilla të brishta, mendojnë që nesër pas nesër ekspertët do të largohen. Këtu do të dal, nesër pas nesër ekspertët do largohen. Ndoshta ata 5 do dënohen, po ata do të jenë fëmijët do të jenë detyruar të jetojnë në atë institucion, do lëvizin ose në institucion tjetër, po në të njëjtat kushte. Dhe në një farë mënyrë ju thatë që edhe punojësit që mbetën ushtruan një lloj trysnie. Kush do merret me këta fëmijë? Kush do i monitorojë punojësit? Se dakor kalon një muaj, dy muaj ikën vëmendja opinionit publik. Ja, dhe mbas 3 muajve jeta është aq e shpeshtë dhe do harrohet ajo situatë. Kush do i mbroj? Do të thënë sa garanci kanë fëmijës se ndoshta dhe shohin televizore duan të dinë. Tani, mbrojtja praktike, sikur se ta thash, vjen nga monitorimet që duhet të jenë të vazhdueshme dhe ne faktikisht ne kemi një numër ekspertë shumë të kufizuar si institucion. Ne jemi 22 persona që janë ekspertë për 1.150.000 halle që kanë shqiptarët. Ne kemi 22 ekspertë. Se cili ekspert mundon... Për nuk e keni të specializuar, do më dhe të specifikuar pra për fëmijë, për problematika ndryshme, 22 janë gjithsej? 22 gjithsej. Ka avokati i popullit në Shqipëri, ekspert. Stafi është i qikë më i gjërë se ka dhe administrat, po ekspert janë 22. Tani, problemi është këtu. Këta 22 merë me 100 probleme të tjera. Dhe çdo ekspert ka 2, 3, 4 të drejta, se janë shumë të drejta të njeriu, që i kap të vetët. Në këtë rast, çështja është më delikate, dhe ne jemi trajtuar me një kujdes më të veçantë, jo vetëm monitorimin e qendrës së Shkodrës, por edhe monitorimin e qendrave të tjera, e grupet e ekspertëve kanë qenë ndërdisiplinor. Do të thotë, kemi marrë ekspert, grupi është formuar nga ekspertë që kanë ardhur nga sektorë të ndryshëm.
nga mekanizmi për ndalimin torturës, kemi pasur psikiatër, që kemi stafin ton, kemi pasur psikolog, kemi pasur ekspert penalist për të parë çështjen penale, gjithashtu kemi marrë edhe ekspert të jashtëm që kanë qenë pranishëm gjatë takimeve dhe bisedave me fëmijët. Nuk mjafton kjo. Si çdo gjë në këtë Shqipëri, nevojitet dhe punë dhe vullnet për punë dhe investim shpirtëror, mendor e tjerë. O ligjor. Po ligjor dhe të gjitha. Tani t'ju them një gjë. A është e mundur që ju tani mes të emisionit dilni e tikni? Jo. Ë? Jo. Nuk ka ndodhur ndonjëherë. Jo. Ti pyes publikun? Jo, s'ka ndodhur. Nuk ka ndodhur që ta lësh emisionin aty. Jo, s'ka ndodhur. Kjo s'duhet ndodhi në asnjë qendër pune. Pra, ju tregoni jeni preciz në punën tuaj. Pra, e bëni me devotshmëri, e bëni me pasion këtë gjë. Përveç gjithë monitorimeve të jashtme, të brendshme, të rolit shoqërisë civile, por është dhe impenjim i rëndësishëm individual që çdo njeri duhet ta ketë në vendin e punës. Po, desa ka të tillë mostra. Pra, shpesh nuk zgjidhen dhe njerëzit e duhur, shpesh zgjidhen njerëz me përgatitje partiake. Dhe jam i bindur që shumica nuk e din këtë, dua të kuptoj pak si zgjidhen këta njerëz. Kam një perceptim timin dhe nuk e di jam i gabuar apo jo që dhe aty hyn politika. Që do të thotë? Fiton X parti dhe nuk po i hy majtas apo djathtas, sepse ky është jam i bindur që është problem që është 20 e kusur vite, nuk është se është tani shpërthen sepse media, rrjetet sociale dhe të informuarit është më i thjeshtë. Kam një bindje, nuk e di qofshë e gabuar, që dhe aty hyn politika, pra aty nuk ka njerëz cilët duan ta bëjnë. Të shërbesh është fisnike dhe është zgjedhje. Nuk është rrogë, është zgjedhje, nuk është mision. Është mision. Dhe unë mendoj që këta njerëz nuk janë aty se duan të shërbejnë, aq më tepër të merresh me njerëz në nevojë, aq më tepër të merresh me fëmijë në nevojë, nuk ka rrok që e merr përsipër nëse se do. Ky është perceptimi im. Këta njerëz janë të emëruar aty nga politika? Pa e përgjithësuar për në të shumtën e rasteve. Në rastin konkret bëhet fjalë çuditërisht politika në punonjës jo. Për një periudhë të gjatë kohore. Pra që do të thotë pra kanë pasur vite, kanë kaluar pra këta shumë vite i bie që e kanë bërë këtë punë, që kanë dhunuar kush e di sa e sa breza. Ne mund të thotë nuk është se i lanë nervat këtë vitin e fundit. E qartë, por nuk mund të aventurohem që të një gjë për një kohë që s'kam qenë. E them unë këtë. Por ama ajo që është thënë që ka gisht politika në emërimet dhe rekrutimet, por dhe largimet nga puna në administratën publike, kjo nuk ka dyshim. Jo në këtë rast, nuk mund ta them preciz në këtë rast, por mund të them që po, këtë e dinj. Kap që ta mohoj avokati popullit, kur e jetojnë shqiptarët sa herë që ka zgjedhje. Cila është procedura që zgjidhen? Kjo është një problem tjetër pastaj. Nuk bëhen me konkurs. Janë të emëruar? Në përgjithësi, bëhen me kontratë si pas kodit punës dhe nuk aplikohen konkurse në një pjesë të mirë të qendrave që kemi monitoruar ne. Po mirë, neve kemi bërë konkurs për çdo gjë. Pse nuk... Jo është interesantja. Dalim të kuadrin ligjor. Faktik... Ka ndonjë plan për të ndryshuar kuadrin ligjor në cilin operohet, se ju thatesh edhe është edhe i vjetër shumë. Po pra, pikërisht, ne jemi duke... Gjatë këti monitorimi ka ndalë shumë probleme, se nuk kemi monitoruar vetëm Shkodrën, por edhe qendra tjera. Dhe në përgjithësi është konstatuar që nuk kanë konkurse, janë të emëruar direkt nga bashkit. Në fakt, nuk bashkitë ndjekin si rregull zbatimin e kodit të punës, pra bëhen me kontrata këtë gjë. Por normalisht çdo gjë duhet bëhet me konkurs. Pra për çdo vend pune duhet të ketë 1, 2 ose 3 kandidatura aplikantë që duhet marrin pjesë. Kjo nuk ndodh. Dhe kjo nga ana tjetër ndikon drejt për drejti edhe në cilësinë dhe performancën e tyre në punë, sepse jo shpesh zgjidhen njerëz të duhur. Dhe faktikisht nuk ka nevojë të zgjatemi më tepër kur konstaton një rast të tillë siç e thatë juve që janë zgjedhur njerëz jo të durr. Njerëz të durr nuk bëjnë atë për cilën dyshohen të paktën këta 5 persona që akuzohen. Keni ju një propozim se si duhet të rregullohet me ligj kjo? Me konkurs. Po, patjetër që rregullohen këto gjëra. Ka ligje, ka VKM ku mund të ndërhyet, që merren me organizimin e punës në këto institucione dhe ne jemi duke studiuar këtë gjë për të propozuar që pavarësisht kodit punës, çdo individ në këto qendra po dhe më gjerë se kaq të aplikohen të futen me konkurs. Në rastin që ndodhi ka pasur koordinim të plotë ndërmjet bashkisë Shkodër, Ministrisë Mirëqenies Sociale dhe ju? Ne nuk koordinojmë me këto institucione, që të kuptojmë drejtorin e avokatit popullit. Ne jemi një Jo, e kam fjalën, a ka pasur bashkëpunim jo në sensin të bashkëpunoni ju, a ka pasur bon sens për të reaguar në kohë reale, them,
ndaj këtyre individëve? Ndaj këtyre individëve dhe përgjithësi për të parë që a do bëhet diçka, si do rregullohet. Duhet të kishin reaguar, po të kishin reaguar në kohë reale, nuk do kishin nevojë për avokatin e popullit në këtë moment nuk që flasin. Ka jo, natyrisht që nuk kanë reaguar. Pra, nuk qoftë pala që merret me rekrutimin e tyre, qoftë bashkia, qoftë ministria që kontrollon dhe monitoron, nuk duhet i kishte zbuluar nga televizori një natë të bukur kur del një njoftim nga prokuroria e Shkodrës që ka filluar procedimin penal për këta njerëz. Pra do duhet të ishin vënë re këto gjëra. Ka një problem të madh që nga kalimi në pronësi dhe në administrimin e këtyre qendrave nga pushteti vendor, nga pushteti qendror në pushtetin vendor, duhet thënë që këto nuk janë bërë në mënyrën më të saktë të mundshme. Pra, edhe do sot që flasim, kemi bashkia që rekruton, që nga ana tjetër kemi qeveria që kontrollon, që financon, që bën buxhetin, strukturën dhe financon. Pra, kemi një dualitet, themi, që nuk është zgjidhur ende sot tek kësaj dite që po flasim. Dhe normalisht që në vitin 2013, në një raport që kemi dërguar në parlamentit, kemi një nga problematikat që kemi vënë është duhet të ndarë një herë për gjithmonë se kujt i takojnë këto qendra. Do t'i trajtoj pushteti qendror apo do t'i trajtoj në mënyrë përfundimtar në totalitetin e tyre dhe pushteti qendror të bëj vetëm po themi financimin bashkitë. Tani pyetje, dua mendimin tuaj. Këto mos e shkoha që këto qendrat rezidenciale të mendojmë ti mbyllim dhe të kthejmë të krijojmë qendra komunitare të punës sociale. Ne gazetarë informuam duhet. Ja, cik, kam dhe stafin shumë të mirë. Jo, se ti gjitha vetë, jo. Jo, se të ndjek ti. Por po. Është një themi një zgjidhje që ka vite që është përqafuar në vendet e tjera. Pse ku qëndron? Si duhet bërë me hapa? Ku qëndron sekreti? Po pra, sekreti qëndron këtu. Që ne të kemi paqyn produkt, një qytetar të vlefshëm nesër nga këto. Minimumi kush është të barabarta me tjerët? Kush është zgjidhja më e mirë? Jetesë e përbashkët në një qendër ku mund të na qelloj siç ka disa raste në një nga bashkitë këtu afër të Durrësit, më duket, në mos gaboj, ku një edukatore ka 10 ose 14 veta 3 herë në javë, e vetme me këta njerëz. Si e socializojmë më mirë një fëmijë, në këto kushte apo në kushte familjare? Natyrisht në kushte familjare, po, sepse këtë familja dhe shkolla janë dy shtyllat bazë si mbajnë shoqërinë në këmbë. Në këto kushte ka një zgjidhje, o kështu siç është, ose këta fëmijë të trajtohen dhe të jetojnë o me familjen e tyre biologjike, pra të rikthehen në familjen e tyre, ose në familje të tjera që mund t'i birësojnë ata, ose në ato që i quajmë shtëpi familje. Në të tre këto rastet, kërkon, prapë si juve gazetar, impenjim, se çdo gjë në këtë botë kërkon impenjim. Kërkon impenjim financiar nga ana e shtetit, jo 90.000 lekë të vjetra për familje që i merë këta fëmi, po kërkohet më shumë se aqë, kërkohet një impenjim që të jetë afër këtyre njerëzve dhe atë investim në të gjithë kuadrin e vetë që bën sot në këto qendra për gjithë ta fëmi, ta bëj pastaj në secilin prej familjeve, sepse është kuptuar dhe në botë, më shumë më parë se në Shqipëri, që socializimi i një fëmije, një të mituri, bëhet shumë herë më i plot dhe shumë herë më rezultativ në gjirin e familjes ti, qoftë biologjike, qoftë një familje e re që e birëson, apo në ato që quajmë shtëpi familje. Por në fund të fundit, çdo zgjidhje, kjo është më e mira, më praktike, por çdo zgjidhje, dhe sidomos kjo, kërkon impenjim. Pra nuk mund ta lësh fëmijën në një familje të tillë, por do duhet që ti rri shpranë, do duhet të vazhdosh të investosh, do duhet ta monitorosh, sepse trajtimi i keq mund të vijë edhe në atë familje. Pra një vend si Shqipëria, e cila shpesh herë aventurohet në zgjidhje të ndryshme, të ndryshuara, vir pas viti, çdo 2-3 vjet e tjerë, duhet që dhe këtë rast të arrijë rezultatet në saj të një impenjimi të madh. Qoftë individual të punonjësve, shërbimit social, të avokatit popullit, apo organeve të tjera, por edhe një investimit madh për t'i mbajtur këta njerëz në familje, për t'i kontrolluar, për t'i monitoruar etj. Pra çdo gjë do punë, por ky sistemi i dytë
Nëse mendoni që është më efektiv. Po patjetër që është më efektiv sepse i do jetojnë në një familje dhe do të rriten në kushtet e një familje. Ata jetojnë si në një ambient kolektiv. Natyrisht, edhe kolektivi është mirë, se ka dhe fëmijë jetim që janë në rrugën, duhet dim ca shifra që janë të tmerrshme në Shqipëri. Janë 31.000 jetim apo që janë në rrugë, pak a shumë në Shqipëri. Jo, 31.000 jetim në Shqipëri, por në këto qendrat shtetërore janë rreth 400, mos gaboj. Dhe gjithsej janë 900 dhe në disa qendra të tjera që menaxhohen nga shoqëria civile. Po ja llogariteni ju. 30.000 fëmijë. 31.000. Janë total diku te 1500 janë të këto qendra, pra mbi 29.000 fëmijë janë. Por janë disa janë në rrugë, disa janë në pranë familjeve, disa janë të birësuar, disa janë, pra është një situatë madhe. A ka një database të plotë të këtyre fëmijëve ku janë? Nuk ka, deri në vitin 2013, paktën Instati nuk ka nxjerrë me sa kam dhënë. Kush duhet ta bëjë këtë? Po normalisht duhet ta bëjë ministria, duhet jetë një bashkëpunim, ministrit për kasë, ministria e mirëqenies duhet bëjë një gjë të tillë, Instati duhet ta bëjë një gjë të tillë. Mendoj unë se s'mund t'ja ulëm si detyrë sonte në këtë takim që po bëjmë bashkë, por që natyrisht duhet të ketë një studim më tollësishëm. Ne na rezultonte që në vitin nga një institucion i drejtuar nga zoti Ilir Tsunamin Çumanin, nëse zgaboj, në studimin që kemi bërë ne bashkë me kolegun e shoqërisë civile plus edhe institucione tjera, në raportin tonë na dilte një shifër e tillë. Por duhet të di që ka shumë fëmijë që janë në rrugë sot, ëh, që janë bëhet fjalë edhe shumë, ke dhe shumë tani nuk janë më fëmijë, që janë mbi moshën 18 vjeç, që banojnë në shkolla, në konviktet e shkollave profesionale, që banojnë në gërmadha, që banojnë që se dim vetë ku banojnë. Pra ka shumë të tillë. Është qartë. Me që jemi tek fëmijët, çfarë u bë me nisën për të krijuar një plan kombëtar që do eliminonte punën e fëmijëve të mitur, punën e të mitur? Por me sa kam dëgjuar nga ministri mirëqenies, si ka një rezultat fillestar, ka një numër fëmijësh, të cilët në një farë mënyrë janë hequr nga rruga dhe nga puna, por nuk kanë jemi prap shumë. Realiteti tregon që jemi në një situatë shumë të keqe. Mjafton që kudo ku të jesh në Tiranë, sidomos në zonat të ashtu quajtura të pasura të Tiranës, kudo ka fëmijë. Ka fëmijë që lypin, që vijnë nga zonat e veriore që kanë ardhur në Shqipëri apo nga zonat jugore, ka fëmijë që janë fëmijë rom që lypin, ka fëmijë që punojnë në biznese ose në punë. A do gjendë ndonjëherë dolët tek komuniteti rom? A do gjendë ndonjëherë strehim apo do zgjidhet ndonjëherë përfundimisht historia e romëve? Fakti që ata s'kanë ku të banojnë, merre, shkuçohen dhe vjen një pushtet i çon dhe shpike nga më ndryshmet. Ata duan të jetojnë në komunitet, nuk i lën gjithmonë është po i njëjti proces. Mund të them që do të gjendet. Po jam optimist për këtë. Atëre, nga vetë vullneti ynë... Se ka dhe një gjë që ka shumë para dhe shumë fonde vinë për komuniteti robë, dhe unë mendoj që vidhen. Nuk kam fakte dhe mund edhe të abuzoj duke e thënë, po kam një përshtypje që vidhen pa fund para për komunitetin rom dhe ta dinin ata sa lekë jepeshin për ta, ndoshta edhe mund të reagonin, po shqiptarët përgjithësi nuk reagojnë. Jo, reagojnë dhe ata. Dhe nuk e kuptoj si nuk ju gjet kurrë një zgjidhje, se unë e di që BE-ja ka sensitivitet të vazhdueshëm këtë çështje. Ne ndjeshmëria jonë është pak më e vogël, sikom mos bëhemi hipokrit, po ka fonde pa funde, përsëri zgjidhja nuk u gjet kurrë. Pse nuk gjenë zgjidhje? Të të bëj një pyetje edhe unë ty? Nëse pyetje ti bëj unë. Po shtetit shqiptar i mungojnë fondet? Unë nuk e di. Jo. Për këta tonat vidhen e vidhen. Jo, s'po kuptove. Po këto tonat vidhen e vidhen, po them për të huajve vidhen. Po dakord. Jo, tashi unë nuk mund. Ky është perceptimi im, nuk do të them, e them unë mbaj përgjegjësi, nuk kam fakte, pra noi. Jo, e kam dëgjuar edhe unë këtë histori. Megjithatë, ajo që mendoj unë është që ngatrohen nga ajo që kam parë, ngatrohen projekte të ndryshme me natyrë teknike, cilat kanë bëjmë në mobilizim, me advokaci, me ndryshime ligjesh, me përmisime kushtesh. Kemi një ish ministri që bënte Photoshop koncertet të komunitetit, domethënë mos të hym. Tjetër gjë. Por flas për këtë gjë që ka fonde që jepen në formë projektesh, në një farë mënyrë që realizohen nga shoqëria civile dhe që kanë natyrë të tillë, themi, përdoren për gjëra të tilla, por deri tani në përgjithësi nuk jepen fonde për të ndërtuar shtëpi për romë. Megjithëse kohët e fundit ka një iniciativë
nga një grup i madh ambasadorësh, të cilët sensibël ndaj çështjes së qytetarëve rom, kanë kontribuar Mbretëria e Hollandës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por dhe vende të tjera, pra kanë kontribuar në një mënyrë të tillë që të krijohet një mundësi e mirë strehimi për ta. Por ajo që do thoja unë në fund fare, nuk kërkohen fonde të jashtëzakonshme që mund t'i ketë shteti shqiptar për t'i ndihmuar ata. Unë them këtë gjë. Nëse po flas, s'më takon të bëj një orakull, po në qoftë se do t'i lihej në dorë vetëm qeverive shqiptare, kjo çështje do të zgjaste në kohë, sepse ende ata janë qytetar, janë nën qytetar, nuk janë ende qytetar të një niveli me tjerët. Çu konsiderohen? Jo për mua, dhe jo për institucionin e avokatit popullit, dhe jo për një pjesë të shoqërisë shqiptare. Por për fat të keq, fakti që janë ende në atë gjendje, fakti që do bëhen ende me forcë sot e kësaj dite, pra ata janë qytetar të. Por ajo që është e rëndësishme është që Shqipëria ka hyrë në një proces të integrimit evropian dhe ka një sensibilitet shumë më të madh për këtë çështje. Në qoftë se sot flasim që Shqipëria mund të hapi negociata dhe do të hapet dhe flitet gjithmonë për reformën në drejtësi, nuk duhet harrojmë që janë 5 në fakt kriteret dhe kushtet që Shqipëria duhet të plotësoj, dhe mos harroni që edhe në momentin që do të hapen negociatat, marrëdhënia e Shqipërisë me Bashkimin Evropian do të jetë akoma dhe më e fortë dhe akoma më kërkues do të jetë Bashkimi Evropian ndaj nesh. Ndaj këtyre çështjeve. Ne nuk kemi parë gjë akoma. Sot po kërkojmë ta dëgjojmë edhe batutën tënde të fillimit. Po, e them unë. Po se ke thënë vetëm ti? Ë? Po unë e them. E kam thënë dhe unë. Mirë, kemi thënë të dy. E ka thënë kryeministri. A e ka thënë ai se di? Por dua të them këtë gjë që kërkesa e llogarisë në Shqipërisë, mas marrë statusit të kandidat, do të jetë. Po prit të bëhet reforma njëse. Jo, s'është vetëm reforma. Por gjithsesi, duke uruar që të merret ky stat, ky të fillojnë këto negociata, kërkesa e llogarisë kur të hapen kapitujt 23, 24, shteti së drejtës, drejtat e njerëzit, atëherë do të shikojmë që ne do të futemi, po ta themi në mënyrë popullore, në vrim gjilpërës në kontrollin e standardeve, jo vetëm për romët, por do shihni gjëra edhe më të fortë. Tre pyetjet e fundit, e njëjta, çfarë do ndodhi edhe me fëmijët, të cilët se kjo është realisht absurde, të miturit burgosen në të njëjtin burg. Apo jo? Ja. Apo është abuzim? Jo. Ka qenë deri para, themi, 5-6 vjetësh, 6-7 vjetësh mund të themi, që kemi pasur seksione ku rinin edhe i mitur dhe i rriturit. Jo, tani nuk është më kështu. Ja, kurin? Janë në të njëjtën godinë? Mund të jenë në të njëjtën godinë, po janë seksione që nuk... Nuk kanë kontakt? Jo, nuk kanë kontakt. Okej, në regu. Nuk kanë kontakt. Flasim për paraburgim e burgje. Po, pyetje tjetër, për komunitetin LGTB, ju ambasador të ndryshëm keni dalë në shesh, keni protestuar për të drejtat e tyre. Ndërkohë, pak si heshtur, nuk është se merr shumë hapësirë televizive, duket sikur të jesh kundra martesave gay, tregohesh me gishtë dhe tregohesh si prapambetur, por në rrjetet sociale vlon një debat, personazhe të famshëm përfshihen, thonë jemi kundra, për shembull Kristi Pinderi, Kel Demi është një konflikt i vazhdueshëm dhe i hapur dhe ka shumë personazhe. Mos ndoshta ju jeni avokati i popullit, pra ju përfaqësoni Shqipërinë. Domethënë, sigurisht duhet të mbroni të diskriminuarit e tjerë e tjerë. Mos ndoshta duhet të hapur një debat i gjerë, sepse në shtetet tjera nuk është bërë kaq thjesht. Ndërkohë këtu duket sikur e merret e mirëqenë që na e kërkojnë të tjerë dhe ne duhet ta bëjmë, po pa dëgjuar të gjitha palët. Atëherë, shef dhe unë vetë kompleksova për të qenë sa më kujdesshëm. Jo, pa merak. Se unë më ka marrë dhe çmim vjet si njerëz që kam suportuar kauzën, po ndërkohë të gjithë kanë ato dyshimet e veta për familjen, kur pash dhe spotin, pata dhe unë një moment thash po prit dy mama për një fëmijë, më thënë, okej, a është gati Shqipëria troçnjer? Në 1 milion halle ku ne akoma kemi ekzistencën në rrezik individuale. Po mi, po pse më ke gënjur atëherë? Pse të kam gënjur? Po sa më the që jemi vend kandidat për të hapë negociatat? Jo, e tha si ka mundësi një vend që hap negociatat se zgati? Se e tha, jo, a pyeta. E pra, po ja, pra ja dhe unë pyes. Tani, mos ndoshta duhet të ishte debat më i gjerë dhe publik? Pa dyshim. Që çdo gjë, jo vetëm kjo, por çdo gjë, pa që më tepër të drejtat e komitetit LGBT mund dhe duhet të jenë objekt i një debati të shëndetshëm
jo homofobik, jo transfobik. Kjo është e para. Jo, nuk po pa ekskludojmë atë, atë pjesë e cila po flasim për bisedë, çështja është martesa dhe adoptimi. Jam shumë dakord. Kaq, këtu është debati i madh. Se pasaj përzgjedhjet seksuale, preferencat nuk... Jam shumë dakord. Pra çdo njeri duhet marrë pjesë në këtë debat, duhet shprehë mendimet e veta, nuk ka asnjë problem. E rëndësishme që të kuptohet është që si pas filozofisë të drejtave të njeriut, cilat nuk janë fakultative, por janë, duhet zbatohen, çdo njeri duhet të gëzoj të njëjtat të drejta me të tjerët. Pa diskriminim. Edhe duke qenë ndryshe. Edhe duke qenë me flokë të rëndë si që jam unë, edhe duke pasur flokët si që ke ti. Kam dhe shumë, pa hajtë. Po mi, më shumë se mua ke. Pra të dy bashkë, ne duhet që t'jemi të barabartë. Nuk mund dali dikush që a i zotëri ati. Ska rëndësi se që ashtë. Êshtë indryshem nga ne, por jemi të gjithë bashkë në një shoqëri që bukurinë e ka të diversiteti. Por drejtat janë një. Kjo është e para. Dhe kërkojnë të njëjta të drejta. Nuk kërkojnë më shumë të drejta se sa që kemi njerëzit e tjerë. Dhe duhet, në një farë mënyre, ne fole pak më parë, se unë kam një memorje të mirë, për misionarët. Ne jemi misionarët të drejtave të njerëzit. Dhe luftojmë për drejtë njëjtë për çdo, si që the, i Shqipërisë, për çdo problem, sa po folim për fëmijët, për aftësinë e kufizuar, për romët, për gjithë. Ne duhet që të kuptojmë drejtë. Që këta njerëz meritojnë, duhet u vënë në lëkurën e tyre, pse janë të ndryshëm nga ne, nuk ka pse të mos gëzojnë të njëjta drejta që kam unë. E para. Dhe tjetra është që gjithashtu është e rëndësishme, është që kur është shoqëria gati që të mbroj, që një njeri të bëj, të realizohet në jetën e vetë? Kur do jetë shoqëria gati që një njeri pa flokë si unë, të jeti barabart me gjithë tjerët. Kur t'jetë shpikur mbjellja flokëve? A, shikon pra. E pra, shikon pra. Êshtë zhidhëm. Ja, zhidhëm du. Tani, ja, ja, ta mbaroj, të të bëjnë dhe një. Kur mund t'jetë shoqëri? Atërë, në qofë se unë do t'isha një person një komunitetit LGBT, me sa kam djeni, mbi këtë tokë, më korrigjo, se unë e di që ti mund më korrigjosh, një njeri mbi këtë tokë, në këtë tokë jeton një herë vetëm. Apo jo? Tani unë kam lindur, jam i tillë, jam ndryshe nga tjetë. Nuk është një artificialitet. Jam i tillë, këshu kam lindur. Atëhere, a ka mundësi unë të presë dhe sa shoqëria të piqet në thojza, dhe shoqëria piqet për periuda 30, 20, 50 vjeçare. Qëndrojmë. Shoqëria ka vendosur disa regula, të cilat janë regula që janë vendosur bashkarisht. Dhe në thelb të kësaj jetese që kemi zgjedhur ne, unë po bëj avokat në djallit, është familja dhe është një marrëdhënie, quaj e ka dhënë Zoti, a ka dhënë natyra kësaj nuk i hymë, mos të hymë në fe, por një mashkull dhe një femër, sensi i njeriu të është riprodhimi, një mashkull dhe një femër riprodhohen dhe sjellin në jetën, praktikisht. Tani, pyetja është universale që bëjnë njerëzit që janë kundra martesave gej. Nëse këto martesa fillojnë dhe bëhet dhe ne jetojmë si pas tyre kushteve, atere, neve kemi në rezik riprodhimin. Po sepse dy meshkuj nuk mund të riprodhohen. Po në qofse ata duan letrinë bashkë. Po ata duan të dërtojnë... Qarë punët prishin dy serinë dy meshkuj bashkë? Jo, mua nuk prish asi punë. Po pëse ta dëmtojnë riprodhimin? Nuk prish mua asi punë, do më thëmë. Jo, tani, si do... Po jo, jo, pëse dëmtojt riprodhimi se dy gratë ndërrua duan të jetojnë bashkë? Kujdes, absolutisht. Dëmtohet riprodhimi sepse... Ne do t'i detyrojmë ato që shkoni dhe riprodhoni të një, se kemi për detyrim? Po e zbres në nivele... Në Shqipëri, përgjithsisht, në familje, rritesh, edukohesh, dhe sa vje një moment dhe të thonë që kujdes, dhe të martohesh, dhe bësh fëmi, të ndërtosh familjen tënde. Duke kryuar modelet të reja familje, modelet të reja nga i egzistusi, automatikisht është cënuar kjo format. Po pse? Se ne nuk do t'i themi fëmijëve tanë, qiko, tani të rritëm, linde, u rritë, financuan për ty, tani duhet shkosh të martohesh, do t'i themi djallit tim me një burë. Do më zitesh, ju keni djallë? Dy djemë. Dy djemë. Imaginoni nëse djemë të tuaj nuk do ju jepë një nipë. Do më pëlqente të kisha nipë tani. Ose mbes. Ose mbes, pa tjetër. Por nuk do më pëlqente të shikoja djalin tim të vuante.
nga shkaku im ose i opinionit publik, se nuk do ta kisha dëshirë. Por atyre zërave që thuhet që kauza LGBT ka shumë para dhe prandaj ka shumë vëmendje. Domethënë që ka shumë fonde ashtu si thash edhe për Romën dhe prandaj ka shumë vëmendje, ndërkohë që realiteti nuk është se asaj aq i vrazh aty në teren, është perceptimi i gabuar. Është realitet. Ja, perceptim super i gabuar, sepse atëre janë njerëz që flasin duke ngrënë popcorn përpara kompjuterit ndoshta. Por realiteti në të vërtet nuk është kështu, sepse sikur nuk mendojnë gjithë si unë. Natyrisht, sikur se ajo thash, unë do doja që kisha edhe mbesën, kur të vi dita, të kisha edhe një nim. Por do doja në radhë parë që djemët e mi të rriteshin, të lirë, dhe për të jetuar, ashtu si që ta ndjenjë një jetë në tyre. Nuk do të preferoja kur që djali im të ishte në ndarën e fortë, cili mund të kryoj probleme psikologjike dhe shumë, se do jetë një dhunë ta detyrosh tjetrin të sillet ashtu si kur ai nuk e ndjen që të sillet. Nuk do ta bëja kur me fëmijët e mi. Nuk do ta bëja kur dhe nuk dua që të ndodhim asnjëri në Republikën e Shqipërisë. Çdo njeri duhet të jetojë lumtur ashtu siç është dhe siç e meriton. Dhe shoqëria është e detyruar të pranoj zgjedhjet që kanë njerëzit. Por, sikur se ta thash në fillim, vuajnë. Është shumë sensitive. Vuajnë, janë njerëz që vuajnë dhe vuajnë shumë. Vërtet? Shumë më te. Por nuk ka vuajtje më të madhe që unë, po marë gjithmonë vetën time si shëmbull, të jem tani ndërkohë që i flasim bashkë, brënda vetës time një njeri krejt tjetër, dhe jam i detyruar që të mos më gjykosh të keq ti, që mos më gjykoj keq një person nga njerëzit që janë këtu, nga kolegët që janë këtu, të mos më gjykoj keq doktori dhe të më lërë pa vizituar, që të mos më heqin nga puna një person, që mos më bështy në rrugë një çunë apo një gocë që kalon aty. Pse do vuaj kështu? Dhe në fakt vuajnë kështu, sepse ju fillon vuajtja që tek mohimi i vetvetes, sidomos ndodhet te tranzinorët. Janë në një trup të huaj. Nuk e kanë vendosur ata, nuk është çështje snobizmi. Është një realitet që çdo njeri e jeton. Ne kemi për detyrë fisnike. Dhe kur ta kuptojmë këtë si shoqëri, atëherë them që do të jetë Shqipëria një vend vërtet i bukur për tu patur zili. Ne kemi për detyrë t'ju japim mundësinë të gjithë njerëzve shqiptarë. Të jetojnë ashtu si çdo jetën e tyre. Të jetoj pa dëgjuar llafe, është i tillë, s'është i tillë etj. Është qartë, na duhet pak kohë pra deri aty. Pyetja e fundit. E po njerëzit nuk do presin se ka një grup njerëzish që një herë kanë ardhur mbi këtë tokë. Të gjithë kemi ardhur në një herë. Po të gjithë, por atëherë ti je i gëzuar me veten tënde. Ka dikush që nuk është i gëzuar me veten e vet. Ati nuk mund t'i themi ti zotri, 30 vjet do vush, pastaj do vdesësh rri i qetë, se ne si jemi gati. Jo, zotri. Pyetja e fundit, si është të jesh avokati i popullit? I një populli të dërmuar, të vjedhur, të nëpërkëmbur, të lodhur dhe që e ka shumë të vështirë të gjej shpresën si ai shqiptar. Dua ndjesim personale. Është një zjarr këtu brenda, i përditshëm, i përnatshëm, varet nga natyra e njeriu. Unë jam i tillë. Është një gëzim i madh, është një ëmbëlsi e madhe, sepse është bukur kur ndihmon një njerëz. Po është një njërë sinqert, një dhimbje e vazhdushme, personale, e përditshme, e përnatshme, një stres i papar për familjen tënde, për veten tënde, po që unë s'du t'i them sot, do t'i them një ditë më shumë kur të mos jem avokati popullit, po është një vuajtje dhe një vuajtje dhe gëzim bashkë, që nuk ndahen dot dhe që të shoqërojnë çdo ditë jetës tënde. Unë do këshill, nëse më e pranoni, unë e thash punën e misionarit atyre njerëzve dhe pozicionin që keni ju në fakt në farë mënyrë duhet të jetë misionar. Unë nuk e di punën tuaj, nuk e di apo punoni mirë, nuk e di, nuk jam në përditshmëri. Asu nuk e di. Shpresoj dhe besoj shumë dhe do doja që pa parajgjuar, shpresoj dhe besoj që ta bëni punën tuaj mirë, sepse të jeni në funksion realisht të një populli që ka nevoj për suport dhe mbështetje. Dhe nëse keni punuar keq me vetdijen tuaj, historia ka mbështypjen apo nuk e di Zoti,
duhet të ndëshkoj, Juve apo kush merr këto pozicione që janë për mendimin tim pozicione misionarësh. Nëse po e bëni mirë, Zoti ju bekoft. Dhe nuk e di, flokët kanë ikur, po paqja dhe bekati. Kjo është e thënë si qytetar. Mirë, edhe unë po të flas sinqerisht. Nuk e di si e kam bërë. Se unë bëm 5 vjet tani, nuk jam gjendje të them e kam bërë mirë apo e kam bërë keq të punë. Në cika ta bësh për dashuri? Po e pa të bërë me dashuri? Kjo nuk i ka munguar. Okej, në rregull. Jam i prirur të besoj gjithmonë rrëfimet që bëjnë në emisionin tim. Fundimtar, do japi kohë. Mirë nga të gjithë, e japin njerëzit, sigurisht ata që janë të kënaqur, ata që janë të kënaqur, por ai është më i rëndësishmi. E rëndësishme është që një ditë të bukur që të mos jem avokati i popullit, siç është si dhe sot, heci i qetë në rrugët e Tiranës dhe mos kem turp nga njerëzit. Zoja dhe zotri, ishte një kënaqësi, kisha Ignjit Totozanin, avokatin e popullit. Publicitet, rikthehemi pas pak në Octapod. Ej, s'keni para si akoma, e tha dhe avokati i popullit.